Në Angli kam shitur drog, kam bërsher, Noisy ka folur si kur më parë në një rëfim për jetën e ti. Reperi i njohur nga Shqipëria, Rigirsi, i njohur ndryshe me emrin artistik Noisy, ka rëfyrë sfidat dhe vështirësi që e kam përballur në jetë. Në një intervist për revistën italiane, me titull Në Shqipëri me Noisy, na i flete dhe për arritjet në muzikë. Reperi ka treguar se në periudhën kur ka qenë në Angli, thot se ka shitur drogë dhe është përplasur fizikisht për të fituar para. Gjërat të cilat sot nuk është krenar. Ai shpreh se çdo njeri mund të fitojë para dhe mund të arrijë majat në rrugë të tjera, por duhet të jetë shëmbull. Nuk do gënjej. Në Angli, un po kam shitur drogë, kam bërë sherrë për para dhe këto probleme bën që të më largonin nga Anglia. Por kam hequr dorë nga jeta e çmendur që atëherë. Tani çdo gjë e qëndroi tek zgjuarësia se si të bëj para. Ishte një street finger, shisja drogë, diçka për cilën nuk jam krenar, por tani nuk e bëj më një gjë të tillë. Nuk do t'i thoja askujt ta bënte, ka gjithmonë mënyra të tjera për të bërë para dhe sukses, ka treguar ai ndër të tjera, ku ndihet dhe krenar për sa i përket jetës artistike dhe muzikore që ka krijuar në Shqipëri.